Të nderuar besimtar, ndërsa jemi në fillim të triodit, duke u para përgatitur gradualisht për fillimin e periudhës së shenjtë të kreshmeve të mëdha, dëgjuam se kreshma dhe marrëdhënia me Zotin është personale. Prandaj kisha na këshillon të jemi të përulur si doganjeri dhe të pendohemi si djali i plantëprishës. Pendim dhe përulësi janë dy kushte të domosdoshme për të hyrë në kohën e kreshmës. Ndërsa sot të gjithë të krishterët ortodoks ndërpresin konsumin e mishit dhe për këtë arsye dita e sotme quhet e diela e të lidhurit të mishit. Të dielën e tretë të triodit kujtojmë gjyqin e fundit, gjyq që do të bëhet të gjallëve dhe të fjeturve, për të cilët u lutëm dje. Ky gjyq do të jetë i drejtë për të gjithë. Ne nuk do të gjykohemi në bazë të pozitës sociale që kemi. Nuk do të gjykohemi në bazë të titujve apo oficeve që kemi. Nuk do të gjykohemi në bazë të pasurisë apo varfërisë që kemi. Nuk do të gjykohemi dhe asa të fort apo të dobët jemi. Në këtë gjyq, veprat e secili do të hapen faqeza dhe ne do të gjykohemi për veprat që bëm ose nuk bëm. Kështu fillon dhe pjesa e ungjillit të sotëm. Kur të vijë biri njeriut në lavdit të ti dhe gjithë engjët e shenjtë bashkë me të, atëherë do të rrinë në fronin e lavdit të ti dhe do të mblidhen për para ti gjithë kombet dhe do t'i ndajë ata njërin nga tjetri si që ndanë bariu delet nga dhit. Pjesa e sot me ungjillit na ofron një nga mësimet shpirtërore më thelbësore dhe njëkohësisht më të vështira për t'u aplikuar në jetën tonë. Perëndia, kur na krijoi, na dha nga fryma e tij e përjetshme. Kështu që brenda secilit prej nesh banon Perëndia, banon vetë Krishti. Kriteri sipas të cilit do t'na gjykojë Perëndia lidhet me të afërmin tonë. Me ata që kemi pranë, njerëzit tanë të afër, motrat, vëllezrit, kushërinjt, komshinjt, kolegët në punë, por dhe me ata që nuk i njohim dhe që për një arsye apo një arsye tjetër, rasti i sjell që të kenë nevojë për ndihmën tonë. Miri, ne mund të fitojmë parajsën, apo edhe ta humbim atë. Kjo varet nga mënyra se si i trajtojmë ne njerëzit që kemi përballë çdo ditë. Besimi i krishterë, motra dhe vëllezër, na mëson se një nga elementet më të rëndësishëm të besimit është rëndësia e çdo personi. Nuk ka rëndësi se cilët janë ata, çfarë kombësie kanë apo çfarë pozite kanë. Ata janë ikona të Perëndisë. Vetë Zoti Krisht e njëson veten e tij me njerëzit pranë nesh. Ai vetë na thot në pjesën e ungjillit që lexuam sot. Atëherë mbreti do t'u thotë atyre që rrinë në të djathtë të tij: e janë i të bekuarit e atit tim. Trashëgoni mbretrin që është bërë gati për ju që kurse është themeluar bota, sepse pata uri dhe më dhatë të ha, pata etje dhe më dhatë të pi, i hua isha dhe më morët brenda, i zhveshur dhe më veshët, i sëmur dhe erdhët të më shikni, në burg edhe erdhët e kun. Dhe këta njerës të bekuar që fituan mbretrin e qeve e pyetën Zotin: kur o Zot t'i bëm të gjitha këto? Dhe atëherë Zoti Krishtu përgjigjet atyre, por edhe neve sot: me të vërtet po ju them juve, se gjithë sa i bët njerit për i këtyre vëlezërve të mi më të vegjel, ma keni bërë mua. Dhe gjithashtu i njëti dialog zhvillohet edhe me ata që e humbën mbretrinë e qeve, ku Zoti ju thot: largohuni prej meje, o të mallkuar, sepse isha i zhveshur dhe nuk më veshët, pata uri dhe nuk më dha të ha, pata etje dhe nuk më dha të pi. Dhe ata i thonë: kur o Zot, nuk ti bëm neve ty të gjitha këto? Dhe atëherë përsëri Zoti i thotë: kur nuk ja bët këtyre vëllezërve më të vegjël, as mua nuk ma keni bërë. Këto fjalë të shenjta dhe të drejtë për drejta që na thotë Perëndia na jep një porosi të madhe, që çdo njeri duhet ta trajtojmë me dinjitet të plot, me dashuri, me respekt, për ndryshe nuk fyejmë thjesht vetëm atë njeri, por në radhë të parë fyejmë dhe ofendojmë vetë Zotin Jesu Krisht. Gjykimi në ditën e fundit nuk do të bazohet në sa lutje themi, apo sa herë shkuam në kish, apo sa të fortë e mbajtëm kreshmën, apo sa qirin dezëm. Ungjilli i sotëm
na thot shumë qartë se gjykimi i fundit do të bazohet në veprimet tona të thjeshta, në dashurinë që tregojmë për të tjerët. Kujdes motra dhe vlezër. Perëndia nuk në thot të ndihmojmë vetëm ata që e meritojnë ndihmën tonë. Perëndia nuk na thot të analizojmë në javlen të ndihmojmë dikë apo jo, sepse do të hynim në një labirint pikpyetjesh pas zgjidhje. Është shumë e thjeshtë. Perëndia na thot të duam pa interes, të ndihmojmë pa interes, të duam dhe të ndihmojmë sa të mundemi pa u dukur edhe tek të tjerët. Pjesa e Ungjillit të sotëm përbën një kujtesë të fortë se si duhet të jetë jeta e të krishterit pikërisht tani në fillim të kreshmëve. Mesazhi kryesor që transmeton kjo ditë e shenjtë është dashuria reale, praktike dhe pa interes për të gjithë njerëzit pa dallim. Çdo të mirë që u bëni njerëzve, ma keni bërë mua, thot Zoti. Sot kuptojmë përgjegjësinë që kemi për të shfaqur dashuri konkrete dhe dëmshuri ndaj çdo individi që hyn në jetën tonë. Kjo e diel na mëson se drejtësia nuk është kryerja e disa veprimeve të quajtura të drejta, duke zbatuar disa ligje dhe norma, por duke dëgjuar dhe duke zbatuar porosinë e Perëndis, duke besuar në dashurinë e Tij dhe mbi të gjitha, duke jetuar me shembullin dhe shenjtërinë e Tij, pra duke jetuar në një marrëdhënie të vërtet me njerëzit dhe me Perëndin. Perëndia të na ndihmoj motra dhe vëllezër të fillojmë kreshmen me porulësi, me pendim dhe me dashuri pa interes. Amin.